Endrit Sina, një 29-vjeçar nga Vlora, disa heri skeduar nga policia në vend lindje. Është ekzekutuar me armë zjarri në Spanjë. I riu i cili ka disa hesape të hapura me drejtsinë shqiptare është qulluar me plumba në bark më 23 prill dhe u braktis në duart e mjekëve në spitalin e Treutas në Girona, ku edhe ndroi jetë si pasojë e plagëve të marra. Mediat vendase raportojnë se Endrit Sinaj përveç dosjes kriminale në Shqipëri, rezulton i arrestuar për drogë në Spanjë dhe kishte vetëm pak ditë që ishte liruar me kusht nga burgu. Viktima rezultonte se kishte qenë i arrestuar bashkë me një bashkudhëtar në kuadër të një operacioni të lidhur me trafikun e marijuanës në Marbella. Më 23 prill ishte pikërisht një bashkadhëtar ai që e la të plagosur për vdekje para spitalit të Treutës. I riu kishte marrë një plumb në bark që i shkaktoi vdekjen, por policia spanjolle ende nuk ka dhënë sqarime për vendin ku ndodhi ngjarja apo informacion mbi autorin e krimit.